Çlirimi i Partisë Demokratike nga dyert e blinduara dhe bunkerizimi i Lulzim Bashës është mesazhi i parë që do të përcjell Komisioni i Rithemelimit. Këtë e dha si sinjal të parë edhe Sali Berisha mbrëmjen e së premtes, kur përfundoi mbledhjen e komisionit brenda mjediseve të Selis Blu. Zoti Berisha do të ishin blindat e dyert e blinduara në Selis? Pa diskutim. Pa, të gjithë. Do normalizohet çdo gjë. Vendimarrja e treja është një proces vendimarrje në gjitha nivelet tani. Në bazë në kudo dhe po ecën mjaft mirë. Por do edhe këtu, edhe sot janë marrë vendime për organizimin dhe vazhdimisht por vendime të cilat kanë bënë me strukturat e Partisë Demokratike. Zoti Berisha, ku ishte kaq e thjeshtë për të hyrë në selin e Partisë Demokratike? A mendoni se duhet ishin shmangur ngjarjet e 8 janarit pra të pritet vendimi i gjykatës? Tani më ktheni ju, më ktheni mua në kohë mbrapa, unë duhet shoh përpara. Në të njëjtën linje viu artikulimin e tij edhe deputeti Flamur Noka, i cili së bashku me kolegun Belind Kolliçi dhe ish-deputetin Klevis Balliu ishin gjatë shtunës në mjediset e Partisë Demokratike. Gjatë fjalës së tij për mediat, Noka tha se demokratët do të bëjnë gjithçka për bashkimin e tyre dhe jo ndarjen. Sipas tij, ka ikur koha bunkerizimit partisë dhe blindave. Dy janë mesazhet që mund t'ju përcjellim. I pari, ç'bunkerizimi i Partisë Demokratike, i dyti është rrugën me çdo demokrat nga më i thjeshti në bazë deke deputetët në qendër e kemi së bashku pas zhbunkerizimit të partisë kjo seli do t'i kthehet normalitetit aktivitetit normal kjo do jetë e hapur për çdo demokrat kjo periudhë që ka kaluar do t'i përkasë së shkuarës do të hidhet pas. Nuk do të dëshroja që as ta kujtonim këtë situatë që ka kaluar Partia Demokratike dhe Demokratët, do të shohim përpara të gjithë së bashku, sepse nuk mund të rim peng i hijeve të bunkerit, as i mentaliteteve të vjetra të përçarjes do të bashkohemi dhe beteja do tjetë me regjimin për të arëzuar një regjim që po ju pi gjakun shqiptarve, një regjim që në asnjë vend të Europës nuk ekziston në këtë formë kaq mizore sa këtu në Shqipëri. Nuk ka i bëri thirrje të gjithë figurave të vjetra të kësaj partie që janë larguar që të bën kontributor. Pran kësaj force politike do të ftohen të gjithë ata që kanë qenë kontributor dhe janë larguar, do të ftohen kapacitetet intelektualit dhe shoqërisë civile, të rinjë dhe të reja, pra kjo parti do të japë një leksion të madhë demokracie, drejtim hapjes dhe afrimit të personaliteteve. Nuk do jetë parti më as e bravave, as e blindave, as e dyve të mbyllura. Tërheqja e Lulzim Bashës u pasi hapi par drejt bashkimit, po rruga për të finalizuar këtë proces pritet të jetë gjatë dhe as pak e letë për demokratët.